Si të shë audienca jote që tekst, kom me thonë, wow, qëfar kualiteti. Hyna në premier edhe e bojna një sekuencë 3, 1920 me 1080 pb, edhe e bojmë OK. Shkojmë të që ke shkrujnë atë qëto, që është type tool, edhe e klikojmë një herë, edhe shkrujmë për shembull qëto, pb me të mdhoja ketë, The City of Dreams. Edhe për me rregullu që tekst mirë, për shembull për me ndrru fontin edhe për shumë sene tjera, është më mirë me shku te Essential Graphics. Për shembull, e klikojmë ashtu te Window edhe shkojmë te Essential Graphics këtu. Edhe tash e ke mundësinë te editi këtu me e po se çka jena të bën që tekst. Unë për shembull po du maspori me pozicionu në mes, maspori e klikojmë këta, Center Align Text, edhe tani shkojmë te kjo këtu është Align Horizontally, edhe Align Vertically. Tash është teksti në mes, mundi edhe me këtë mënyrën tjetër, me bë Horizontal Center edhe Vertical Center. Cëllën dani jo, s'është problem. Tash për me ndru fundin duhet me bo Select All këtë tekstin, ose mujna me bo qështu me mouse, komplet, ose veç e klikojna Ctrl A, edhe shkojna poshtë, unë e pe marrë për shembull një font që e kam marak shumë, është Montserrat, edhe kam shumë mundësi këtu, po në këtë rast po menej që thënë shkon mas mirëti, se po dojna me bo pak si cinematic. Tash më pëlqen ma shumë. Tani për me bo hapësirë me shkronjav, i selektojmë gati krejt shkronjat përveç të fundit. Të fundit s'duhet me bo se tani i jep edhe një hapësirë qëto, edhe tani nuk e le mu konë mes mirë. Kështu që i selektoni gati krejt përveç të fundit, edhe që kjo VA-ja është për me i zgjanu, edhe unë kam i zgjanu veç pak që kaq. Po mdo këtë boll që kaq, të me thonë asë një sekund nuk i ka, po 5 gjasum dikon 4 sekunda komplet tekstin. Edhe tash që kjo është në rregull, po duhet me bo pak ma interesant, normal. Për me bo ma interesant, mujna me shtu një mirror effect, shkojmë te effects edhe shkryjmë mirror, që është që pi bjen pasqyre, edhe bëjmë drag and drop te teksti këto. Tash te teksti shkojmë te effect controls këto, me këqyrë se qka jem të bo, edhe që kuj kem efektin e mirror, maspori te reflection angle e bëjmë 90 shkall, edhe është mirë tash me bo me keyframes, e klikojmë te toggle animation, edhe e hupmi këta një herë komplet qështo. Tani shkojmë në fund klipit këto, edhe e lëshojmë tekstin të poshtë. Deri qëto për shembull dikon. Tani keyframe-in e bojna në fund për me u shku të unol ka dole, e bojmë ease in, edhe tash keyframe-in peqojna në fund, tash peqyrëm se qka kena bo. Deri qëto është në rregull, po du që kur vjen teksti të poshtë me shku të u bo si blur, qysh e bojmë ata, shkojmë te effects edhe e lypëm gaussian blur, edhe e bojmë drag and drop përmi tekst. Tani këta gaussian blur e bojmë me mask, që më na doli veç poshtë këto, edhe qështu e bojna. Për me ngrej moskën drejt e mojna shiftin trust edhe e ngrejna këta, klikojmë një herë onash, e mojmë prap shiftin trust edhe e ngrejmë qështu. Tash i shtojna blur sa dojmë na, edhe qëtu të blur dimensions i bojna horizontal, del pak ma interesant. Tash është në rregull, po dojna me ishtu edhe pak mask feather, i shtojna qëtu dikon. Okej, tash është super, teksti po del edhe po bohët blur. Po unë po du tash, teksti del, bohët blur edhe po du me u shduk, mos me u po mo, se del ma interesant. Shkojna te effect controls edhe i lypmi controlsat e tekstit, edhe shkojmë tash te opacity qëtu, e klikojmë këtë për me bo mask, edhe tash e rregullojmë prap si kur porzit, e mojmë shiftin trust, mirë, e klikojmë prap, e mojmë shiftin trust, prap e mojmë shiftin trust, edhe këto. Edhe tash për shembull teksti ka me shku te poshtë, ka me hup, që për shembull deri këtu poshtë, na e qojmë qëta deri pak ma nalt, edhe e bojmë mask feather deri qëto. E këshyrëm edhe një herë. Fenomenal është. Për fund, mujna me shku edhe tekstin komplet me blore me krejt, me animu me bo sikur më kontuar ka monitori, që e bojmë ata, e bojmë qëta një herë nest, me shti krejt ata efektet mrejna mës me pos pun me të mo, edhe shkojmë tash të effect controls, klikojna të scale-i, e qojna qëta në fillim, qojna këta në fund, edhe scale-in e bojna 110, tani qëta mujna me bo ease in, që me shku teksti të nol ka dole. Pekqyrëm, edhe tash super është të afru nga të neve. Qa kësha bo diçka për fond, i shkon me ishtu diçka në background kësojna. Që për shembull në këtë rasun e ku morë The City of Dreams, që është ma marrë mejnë e mu që është New Yorku, edhe kena me qitë New Yorkun në background, që tu e kam video në New Yorkut, ok, e bojmë drag and drop. Tash që kjo video është të hecë pak si shumë shpejt,
Unë e përdu me ka dalësu pak, e bojmë speed and duration 50, edhe qëtu e bojmë optical flow se kjo video është 24 frame per sekund. Okej, po për shembull në këtë rast, mu nuk po m'pëlqen se ka shumë dritë edhe nuk po shihet teksti. Qa kisha bo une, ja kisha ull opacity, ose dritën ja kisha ull videos në background, këgjasi shumë, dikon 5-16%. Qështu, edhe ja kisha shtu videos në background dë blur për mas. Qështu, gashëm blur drag and drop, edhe shkojna veç pak dikon 20-30, qështu e bëjna repeat edge pixels. Shka vjo më rëmënja, vi pëlqen? Nëse ju pëlqen, shkruani në komente që efekti shumë i nice. Okej, nëse kem rrit deri këtu, faleminderit shumë. Bane like video nëse t'ka pëlqy, edhe bëni subscribe channelit se kam me post shumë tutoriala për filmmaking. Deri në videon e ardhshme, kaloni sa më mirë. Peace out.